shoqja me shira dhe bereqeti Allahu qoftë mbi ju. Falënderimet më të sinqerta i përkasim vetë krijuesit. Atë i falenderojmë nga thellësitë e zemrave tona. Prej ti ndihmë dhe mbrojtje kërkojmë. Lusim Zotin të na mbrojë nga çdo e keqe e të na udhëzojë me bekimin e ti. Atë që Zoti e udhëzon, s'ka kush ta humb, ndërsa atë që humbi vetveten, askush nuk mund ta sjellë në rrugë të mbarë përveç Zotit. Dëshmojmë se Allahu krijuesi i gjithçka është ai vetmi i cili me të drejtë meriton të adhurohet dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është ai dërguari i tij. Motër, dhe ti o vëlla, a e ndjeni se ka kohë që kemi nisur të harojmë? Madje po harojmë gjëra që kur ne duhet i harronim. Kështu kemi harruar se jemi musliman dhe po harojmë vlerat më të larta që kemi pasur dhe trashëguar në përshekuj. A e dini se çka porositë do krijuesi? Dhe kujtoj se me të vërtet për kujtimi u bën dobi besimtarve. Ndaj të lutem ty motër dhe ty o vëlla, në kushto pak nga koha jote dhe të gjithat me kujdes, që ne fëmijët e juaj kemi përgatitur një program për këtë festë madhështore të Kurban Bajramit. Sa të pak mos të neglizhosh, por të nderosh familjen tënde dhe të ruash atë, të ruash fëmijët dhe veten tënde, nga zjarri apo nga shkatrimi. Pra kujto dhe kur mos haro. Mos u boni si ata të cilët e haruan Allahun, dhe Allahu bëri që ato të harojnë vetë vetën. Sa gjëra të çuditshme ndodhin në mesin tonë, në ditët tona të përditshme, ndërni mëta dhe të lejtë në mësime, janë gjëra që vërtej të bëjnë të mendoshte dhe të kërës të shbeten. Vërtet, si ka mundësi, a është e vërtet të ndodhin këto gjëra në mesin tonë, cilët do të thoni ju janë këto gjëra? Le të dëgjojmë dhe pastaj se cili të pyes veten nëse janë apo si janë të vërteta. Dëgjojni, ju lutem, a nuk është e vërtet çudi kur mendon se ka njerëz që udhimse të japin diçka për xhamin. Në një kohë kur ajo shumë para në pazar apo në tavolina, duke ngrëna e duke fyra, a është e vërtet kjo çudi apo jo? Sa gjatë na duket një orë në xhami dhe sa e shkurt na duket kur përcjellim në një shkaqje në televizor apo ndonjë film. Sa vështirë e kemi për të përqendruar me lutjet e Zotit, e sa të lehtë e kemi për të folur për gjëra të kota të pavlerë. Sa të rëndë e kemi për të lexuar një ajet në Kur'an dhe sa të lehtë e kemi të lexojmë tërë ditën e ditës gazeta dhe revista që s'kan asnjë vlerë dhe sjellin vetëm dëm. Në një shfaqje filmi apo shfaqje koncerti, njerëzit lakmojnë të ulen në vendet e para, kur vjen puna për në xhami, dëshirojnë të ulen në fund me qëllim që të largohen të pari. Po mos e zgjatur më tepër, do të hapim programin me tekbir. Ju lutemi edhe ju përcjelleni tekbirin. Përshëndetje.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Falemderimet i takojnë vetëm se Allahut Gjeleshanu e Hu, bamirësit dhe krijuesit e tërë jetës tonë e tërë botës. Të nderuar bashkëdëtar, të nderuar motra dhe vëllezër, besimtar të fes islame mirëmbrama dhe mirë se keni urdhëruar në këtë mbrëmje që kjo mbrëmje është bërë tradicionale, mbrëmja e Kurban Bajramit. Para se të emëroj donatorët e kësaj mbrëmje, desha thjesht t'u lus ju të gjithë prindërit dhe gjyshret dhe gjyshrave tonë që të kene kujdes pak me fëmijët, t'i kufizojnë fëmijët, që mos kalojnë kufirin e tyre, që këtë salë, këtë hollë që kemi ne sonte, ta mbajmë kështu siç është, ta lamë si trashëgim pasardhësve tonë. Dhe tani, donatorët e kësaj mbrëmje janë Selahudin Arifi me fëmijë, Bashkimin, Agimin, Yllin, Xhevdet Beqiri, Fatmir Hyseni, edhe unë në mikrofon Panol Sami. I falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj, edhe këtive donatorë, dashtë të Perëndia, u ashtoftë dhe i thomi në dibër gjuzdanin, i boftë të pasur, kurse ju të tjerët, Zoti ju bekoftë me gjithë të mirat e Perëndisë. I falenderit, edhe miru pafshim në mbrëmje tjera si kjo natë. I falenderit. Në këtë çastit të Bajramit, rëndën e ka ilahia. Në këtë qasë të Bajramit.